Nga medresia e Tiranës, gëzuar Ramazanin gjithë besimtarve, kudo që janë, agjërim të lehtë dhe veprat pranuara. Profeti Muhammed a.s. ishte trashëgimtari dhe poseduesi i moralit universal. Ne mund të jemi të mangët dhe të paftë për ta përshkruar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte njeriu i dimensioneve të shumta dhe të mëdha. Ai që na takon neve si besimtar, është që të mundohemi me sa të kemi mundësi të ndjekim hapat e tij. Muhammedi a.s. ishte ai personalitet i cili me mesazhet dhe këshillat e tij arriti të orientoj dhe vazhdon të orientoj të gjithë njerëzit në të gjitha kohrat. Mesazhi që solli profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte i paqes dhe i sigurisë. Ai ishte i vërteti dhe besnik. Ata e njihnin, e njohin dhe do ta njohin si të tillë deri në ditën e fundit. Ai ishte simbol i mëshirës. Mëshira e tij përfshinte çdo krijesë mbi tokë. Allahu e dërgoi atë si mëshirë për të gjitha botët, dhe ai vazhdon ta reflektoj këtë edhe në ditët e sotme. Ai është si një burim uji në mes të shkretë të tjerës. Profeti Muhammed është një prej personaliteteve më të shquara në të gjitha kohrat, personi më me ndikim në historinë e njerëzimit, mesazhet e tij na udhëheqin edhe në ditët e sotme.